Me qënë e sinqert, krejt me ty, do të tem diçka se kam thënë asnjë herë. Në fillim, kur ka fillu tringa me artëna, për një me ka qenë edhe për mu pak wow. Sepse jam, isha mësu vetë femër, e vetë mja femër në shtëpi, me dy meshkoj. Dhe kur hyri tringa në shtëpin ton dhe vike më ngjesi, unë isha në salon të naj të pi kafe, po themi, isha zgju para saj, edhe ajo dilte për i dhome se dhe më të i ke mirë më ngjesi, Miki, wow, më vike një herë kështu si më mëra kres, apo kuptan, sepse një krijes e madhe, e bukur, në shpi temën, për një moment ashtu më vike, e kuptan se një ndryshemi rutinës tënde, për një kohë të gjatë. Absolutisht, diçka krejt ndryshe. Po. E aq më tepër një femër që ma ka plotësu mungesën e një vajzës që unë nuk kam pas fatin me jasjell naimit në jetë.